Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje. Sot në emisionin tim Argument, kam ftuar profesor Mikel Demën, drejtues i shoqatës Kosova këtu në Michigan, për të analizuar situatën politike në Kosovë të krijuar kohët e fundit pas demonstrimeve në parlament nga ana opozitës, hedhjes së bombave të tymyse dhe bllokimit të punimeve të parlamentit. Zoti Mikel, mirë se erdhët. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Në një moment kur disa nga problemet e Kosovës duket sikur po shkojnë mbar, siç është po pritet miratimi dhe njohja e Kosovës nga UNESCO, po priten edhe miratimi i MSA-s dhe ajo çka është më rëndësishme për popullsinë kosovare, miratimi i lëvizjes pa viza, në këtë moment në parlamentin e Kosovës ne po shohim ngjarje që i takojnë më tepër protestave që duhet të ndodhin në rrugë. Pse? Nëse analizojmë të dhite fundit në parlamentin e Kosovës, sigurisht që cilit të prej nesh pajtohemi se ato janë degraduese për procesin dhe për të cilat ashtu kalu Kosovë. Nëse kërkojmë gjenezën e këtyre problemeve, unë e mendoj se gjeneza ashtë të ndërtimi i koalicioneve të zgjedhjet e fundit të mbajtura në Kosovë, ndërtimi koalicione dhe mënyra ndërtimit e koalicioneve, ku partit politike dhanë deklarata kontradiktore në raport me ata që ka vepru. Aty më ndoj se është gjeneza. Edhe veç kësaj, kur i shtojmë edhe një mentalitet në të cilë në ka klasa politike në Kosovë, është mentaliteti natë, mentaliteti teke, mentaliteti te kalum. Unë e kisha me qytë mentalitet primitiv, ku njëri i vën aspiratat personale, i vën bi ato të interesit shtetëror, atër vitë dhe të një situatë që farë është ka ndodhë në Kosovë. Veç kësojna. Mendoj që një prej faktore tjetër që kanë ndiku dhe marrë dhe kjo situatë, është edhe degradimi institucioneve shtetërore që është bërë gjatë dhe periudhës 16 vjeqare në për të cilën ka kaluë shoqëria kosovare. Për një degradim tilë të institucioneve, këtu kam fjallin për prokurorin, për gjyqësin, për policin, për gjitha institucionet të cilat janë me rëndësi vitale për Kosovën. Degradimi këtër institucioneve ka bo që tash në vend që Kosova të avansoj si shtet ligjor, ajo ka rëzik të rëshet në anarhije, si pasoj aspiratav edhe tekev cilat i kanë klosa politike e Kosovës. Zoti Mikel, duket si kur situata aktuale ose opozita, partit opozitare, vetëvendosja, Nisma dhe AK-ja, përpiqen të kundërshtojnë në realizimin e të ashtu quajtur bashkësi sërbe, dhe duke sikur nisen nga dëshira patriotike për t'i dhënë sa më tepër të drejta shqiptarve për të mos krijuar, si thua, një shtet në cilën Serbia do fuste hundët. Shiqo, nëse bazohemi në kërkesat që ka opozita, unë mendoj që se cili për nesh intimist kishtë dëshëru që ato kërkesat jenë ashtu që fari kërkën opozita. Jo vetëm politikanë, po unë më dojë dhe të nasi qytetarë, kishim dëshëru që në Kosovë mos të kemë një super identitet. Sukra është identiteti sërbë, i cili trajtohet ma te përse sa një pakë, po më dojë trajtohet me kriterë ma të latë vlerësuar asë sa një identitet ose një pakisë komtare tjetër që jetën në Kosovë. E unë kësha me thonë edhe jo vetëm Kosovë, për ndoshta edhe në gjitha shtetet tjera të votës. Krijimi një identiteti që farë, ajo jashtë mundësu identitetit sërbë në Kosovë, me gjitha ato privilegje, ashtë burim i të keqës me cilën Kosova duhet të merët ndoshta për periudhë gjatë. E tash truhet problemi, a i ashtë Kosova në gjendje vetë po faktori ndërkombëtar që me sukses të merret me këtë problem.
e morja me këtë problem në fakt do të thotë morja me Serbinë. Unë mendoj që Kosova me potencialet që ka vetë edhe me pozicionin që ka në fund të tham kështu të rikapitulimit ose përfundimit të konsolidimit si shtetë nuk guxon me e humb faktorin ndërkombëtar. Se mendoni ju që mund të humbas mbështetja faktorit ndërkombëtar nëse do të kishim më tepër kërkesa nga pala kosovare për do më dhënë për mundësinë e ndërhyrjes drejt për drejt qeverisë sërbe në punët e brëndshme si që po ndodhë në pjesën e sërbeve të Bosnjës? Ja, unë nuk mendoj që na du t'i zbusim kërkesat. Unë mendoj që na kërkesat du t'i themi me kohë. Gjatë procesit bisedimeve du t'i kemi një qëndërim të matë fort ka rëshim lojtës e interesave tonë. Në këtë aspekt, unë mendoj që opozita është vënue me reaguë, se këto bisedime kanë fillue maheret. Tash më veç jemi vitin e tretë, do shtatë bisedime për stabilizimin e raporte në mes dy shteteve të Serbisë dhe Kosovës. E gjati procesi është ditë, edhe jo vetëm gjati procesi, po dhe shumë më para, qysh me projektin e Atisarit, është ditë me bisedime që ka zhvillu Kosova në përqendrat ndryshme, Evropione është ditë që Kosova du të kaloj në për këto procese. Edhe Kosova nuk du të kaloj letë të procese. Edhe veçasaj është ditë që në për këto procese në për cilat kalon Kosova, klasa politike është dashtë të jetë shumë asyqil me kohë. Se kur bashkia ndërkombëtare e ndërton një projekt, respektivisht sakton vijat e kuqe, mundësia e është e vogël e Kosovës që me kërkesat e veta del jashtë atyre vijave të kuqe të cilat janë definume në përputhje me rregullat ndërkombëtare në për të cilat ashtu kalue bundoj Evropa dhe botën në përgjithësi. Në këtë kontest, unë mendoj që na duhet jemi të kujdesshëm, jo tërhekmi për kërkesat tona, kërkesat të bëjmë me ku, edhe të mundohemi me përfitu nga këto bisedime. Si gjithdojrë, kur dy palë hynë bisedime, duhet me nënkuptu se asë njërë për të nuk e mërinë maksimumin. Se për ndryshu nuk do të shumë bisedime. Nuk do të shumë bisedime, nuk do të shumë marrë. Për vetë hynë në bisedime, ashtë, po më dojë, duhet panu se ti duhet të kesh kompromise. Po, edhe kur gjashtojmë të faktit tjetër, se këto bisedime nuk e në vullnet që ndoshta kishin me i bo Kosova dhe Serbia vetë, se ato kishin mu pozicionu në pozicionet e tyre, të mbrojt interesit e tyre, si kur mos jetë faktori ndërkombëtar. E, kur e dim na që faktori ndërkombëtar është aj që ndoshta për momentin, edhe jo është për momentin, për në këtë procesit na konvenon ma shumë tjetë të arrujmë, na du të jemi kooperativ me faktorin ndërkombëtar. Nuk guxojmë tash të kërkojmë bas vendimet që merren, të kërkojmë tash të tërhekme për atyre vendimeve, se bashkia ndërkombëtare nuk ka ku më morë me lojnat e me papjekunin tonë. Një nga kërkesat e opozitës dhe duke të drejt, nuk ti është në kështu në teren, fakti që ata thonë që popullsia sërbe në Kosovë aktualizë 6% të numrit përgjithshëm popullatës, dhe me këtë zadjenicën apo me asociacionin e komunave sërbe do të marrë gati 30% si përfaqës Kosovës. Është ky realitet ndërkohë që qeveria thot që nuk është kështu, si qëndron në vërteta? Si që, e vërteta qëndron që, si mas mendimi tim që zdoherë, qëndron në atë se në krahasim me numrin e popullatës, sërbe në Kosovë ata morën një pjesë ma të modhe të teritorit si bashkësi e komunave serba apo zajnici për e quaj. Ashtë e vërteta jo, që po ashtë edhe vërteta tjetër që na për këto gjëra si klasë politike ajo ashtë ditë qysh ma parë. Problemi që ndronë në mos ga dishmerin e klasës tonë politike që të ullin të analizojnë edhe të ndërtojnë një plan apo platformë si do të duhet të quajmë rreth
këtyre bisedimeve ku ajo platformë do të bazohet mbi interesat e Kosovës si shtet. Unë mendoj se klasa politike në Kosovë nuk ka arritur me definuar interesat shtetërore për periudhë afatgjate. E si pasoj e kësojna, po vim edhe në pozicione ku pastaj po mendojmë që kemi mundësi të korrigjohemi. Megjithatë, duket në pamje të parë se pretendimet ato që kërkon opozita janë të drejta në faktin që ajo kërkon sa më tepër prani të shtetit Kosovës, sa më tepër mundësi që shteti Kosovës të imponojë objeksionet e veta, qëllimet e veta, qëndrimet e veta në raport me palën serbe. A është e mundur, si që thot opozita, që të hiqen në nënshkrimet, mos miratohen në nënshkrimet e këtyre e dokumentit të krijimit bashkësisë serbe, njëkohësisht edhe redefinimit të kufirit me Malinezi? Që unë mendoj që është e vështirë, edhe jo vetëm e vështirë, po është e pa mundshme që tërheket në nënshkrimet. Se nënshkrimi nuk është thjesht nënshkrim vetëm i palës kosovare ose i kryeministit Kosovës për asociacionin e komunave serbe, as e vetëm zëvendës kryeministrit për qeshen demarkacionit kufirit me malin e zije. Këto du t'i kuptojmë si pjesëmarrës në nënshkrimi ose bashkë në nënshkrus, ashtë edhe bashkësia ndërkombëtare. Dhe iso ajo ashtë faktikisht menaxhuese e bisedimeve. Edhe ndoshta kishim mujtë me përdojë termin edhe tjetër, ashtë ajo që banë presion që të vije drejt të marrëveshjet e tila. Kështu që tërheqja e atyre marrëveshjeve, respektivisht nënshkrimeve, mendoj që është problem me të cilin na nuk mund të bërmi matë. Ajo veç ka hynë në analet ndërkombëtare, se marrëveshjet e tila janë ndërhyrë, janë nënshkruajt, po veç asaj edhe shtetet Kosova dhe Serbia kanë më për obligim realizimin e këtyre marrëveshjeve në praktik. Unë mendoj se opozita ka shumë gjona tjera me cilat kish mujt me dalë me kërkesa tjera, me cilat Kosova sot ballafaqohet, të njësë për korupcionit, pastaj mos funksionimit e institucione vitale, shtetërore në Kosovë, për cilat edhe opozita si pozita, jonë përgjegjëse për devalvimin deri në atë shkallë, që të rrezikojnë që nga një shtet ligjor të cilin na e pretendojmë, të kalojmë në një shtet ku do të mbisondoj anarhia. E këta jonë të reguë opozita në të rast, jonë të reguë në vepër në vend që të mbrojnë qëndrimin edhe të luftojnë për shtetin ligjor, në cilin mendoj që të të gjeshin edhe përkrahin shumë atë modhe të sovranit, të popullit, e të munduhen të sjelin Kosovën e një pozicion në të cilin e lakmojmë edhe androjmë në një Kosovë ku gjithdo qytetarë dhe tjeti barabart para ligjit, të mos kemë njerës cilët jonë bi ligjin. Në Kosovë, si opozita, jonë bi ligjin. Dhe sa këta jonë bi ligjin, unë mendoj që kanë të fështirë gjenë për krajën e popullit, edhe të tjerë, edhe pse ata kanë zirë dy tema, cilët po thamë, në pëlqinë tonë shqiptarëve, edhe zbesoj që cilin do që ta pyshim, kishme thonë që janë të mira, po problemi ashtë ato tema janë zirë, vetëm të thinat patriotizmin tonë, shqiptarë, po të mos u bazu në realitetin, sa mundëm, apo së mundëm, se njësën së në fundit, ti mund kërkosh të rriqin në nëshkrimi, po problemi ashtë cila hapi ashtë. Cili ashtë hapi ashtë, se në shqiptarët jemi të gatë që me bo hapin e parë, po kur herë nuk kemë planin për hapin e 2, 3, 4, cili do tjetë hapi, po së bëzojmë, të rjekin në nëshkrimet. Sigurisht, edhe jam shumë i bindun që me këta zëtë të pola ndërkomtare. Mos pajtimi nësaj do të të rjekin e tërën në menazimin e bisedimeve. A në gjendje Kosova vetë që t'i zirë problemet me cilat balafaqohet edhe me t'i realizoj synimet cilat i ka. Zoti Mikel, e kishim tek opcionet që opozita kërkon dhe pamundësinë e zgjidhjes e këtyre opcioneve në kuadrin e kërkesave të tyre dhe faktin që
opozita nuk po bën kërkesat e duara si opozit, po po merret me disa elemente që prek anën patriotike, por në fund fundit nuk ka një zgjidhje të drejtë për drejtë. Në një intervistë të kohëve të fundit, kryeministri Isa Mustafa në Deutsche Welle tha që këtu e vetmja mënyrë për të parë që këto dy miratime të bëra nga ana nënshkrime të dokumenteve të bëra nga ana e qeverisë janë kushtetuese apo jo, është të drejtohesh gjykatës kushtetuese. Pse opozita nuk i drejtohet gjykatës kushtetuese? Ne kemi pasur një rast të ngjashëm për demarkacionin kufitar të Bregdetit me Greqinë, ku gjykata kushtetuese e hodhi poshtë dhe ligji akoma është nuk është miratuar, pavarësisht se qeveria shqiptare e ka nënshkruar. Mund të bëhet një gjë ngjashme nëse ka mangësi kushtetuese. Ço, unë e thash më parë, po e ceki prap. Institucionet në Kosovë janë të devalvuara. Me fjalë tjera, janë e kanë hupë, ka ose kanë fillu të hupë besimin në mos të madhe nga vetë populli i Kosovës. E në kuadër të kësaj, edhe gjykata kushtetuese është gjykatë në të cilin nuk ka besim opozita që do të merë qëndrim të drejtë, po do të jetë ai qëndrim atje për politikë ose influencum nga pozita, nga klasa që është në pushtet. E këtu mendoj që është qëndër në arsye pse opozita nuk i drejtohet gjykatës kushtetuese. Edhe e dyta, unë mendoj që kryeministri Mustafa deklaratën që e ka dhonë, nuk e ka dhonë si rezultat një analize në përputhje me realitetin, po më ka dhonë si rezultatën me dhejtë në ngutën, si e ka dhonë një deklarat në në presionet të cilën ndodhet. Edhe ai me dhejtë nuk duhet të veproj me emocione, se në sonë se fundit ashtë kryeministri i Kosovës, duhet të ruj emocionet të lejonash e të veproj pak me një logik tjetër të njeri që udhesh. E këtu ka një nonsens edhe nga qëndrimi i qeverisë, e cila thotë të që ajde në parlament të diskutojmë. Po qëfar do diskutohet kur në shkrimet janë bërë? Ajde në parlament të diskutojmë demarkacionin, a është e vërtet, apo nuk është e vërtet që janë dhënë 10.000 hektarë malit të zi. Këtu do ketë vetëm një bisedim sa për të thënë, sepse faktikisht ajo nuk ndryshon asnjë gjë, ndoshta këtu ka të drejtë opozita, se këto nuk ndryshojnë asgjë, çfarë do vinë në parlament për një diçka të nënshkruar tashmë? Çiqo, unë mendoj që drejt nuk kanë asnjë napol, as pozita, as opozita. Nëse thënë, nëse pyesin pse, përgjigja do të jetë në ata se bisedimet nuk kanë ndodhur mbrëmë ditës. Bisedimet kanë zot, që për demokracionin, bisedimet kanë zot nëse 3 vjetë. Ato nuk i ka bo një komision, as një kryeministër. Ato i ka bo një numër i madh, i ekspertave të fushave të ndryshme, të lidhura me qeshtin e demarkacionit. Tu fillu për geometrave, matë njotur që ka Kosova, pastaj geografe, historianzve, njëzve të ndryshëm nga politika, nga ekonomia, do të ka qenë një konglomerat ekspertës dhe së cilët kanë morë pjes. Në basë nga ato bisedime nuk janë zhvilluar vetëm në bazë të dëshirave të asë një asë pejpallëve, asë të Kosovës, asë të molit zi. Ato bazohen në disa për dokumentave cilët asë praktik që edhe pjesët tjetër e botës në shtetit tjera i zjedhen që ishtet kontestuset e kufive. E në kohë dhe ti procesi, nëse ka posë lëshime, kanë posë ku edhe opozita, edhe pozita, cilat, ndoshta edhe të pjesë ta të opozitas, kanë qenë pjesë të qeverisë në kohën kur kanë fillu e bisedimet. Kanë posë kohë që ti korrigjojnë, nëse ti plëtsojnë, nëse ti japin mendimet e tyre, edhe faktisht bojnë me dje se diska e tjilë nuk kanë regullë. Në këtë aspekt, mendoj që opozita nuk ka drejtë. Ato sikur se e në vënu edhe me qeshtin tjetër, që ku ashtë në pyytje me qeshtin e në nëshkrimit marveshje me Serbinë. Gjonat që qërë, gjonat nuk pëndodhe në Kosovë si fenomene, ato pëndodhe si procese. Dhe sërën si procese, jepet mundësie, gjitho kuj që t'jep mendimin e vetë, edhe ta kundërshtojnë nëse ashtë nevoja, këtë kundërshtim që e përbojnë ka qëta është për tash, ta kundërshtojnë. Që këto bisedime, faktisht këto qëndrime,
janë pak edhe absurde si të opozitës nga aspekti që thirën emën të poplit, e poplit ku ashtë? Në këto procese ku a poplit? Janë një grup simpatizushës, si shma fanatik, të tëre partije politike, të cilët janë të e shfrydzue këtë, tam kështu këtë ndërtim të opozitës. Njën kemi një parti politike që ardhë vendosja, e njoftën për veprime radikale. Për veprime radikale, edhe me ato veprime radikale ndoshta kanë qenë nevojshme për një kohë, se lideri tyre, ish lideri ta quajmë, Albin Kurti njihet si simbol i guximit, edhe para luftës ta njoft si simbol i guximit në Kosovë si student, me udhëheqjen e lëvizjes studentore, për çka ka merita, që ka ngritme, ka motivu mosën tonë që tjetë e godzimshme në kërkim edhe në mbrojtje të drejta dhe veta. Një merit tjile ka dhe pas luftës që me godzimin e ti ka mri që popullin të abind që ish liderve, të shtë ish simtarë të Kosovës, së ish komandantëve, cilët vazhdimisht do shtë ajon edhe burim i një Kosovë që fare kem, një Kosovë që nuk funksionan si mas ligjit, ata nëse dukun duhet me adresu e mendoj, fajn duhet me adresu të ata, se ata kanë mëndu dhe mendoj ndoshtë edhe sot që janë klirimtar, po janë edhe prënor të liris. E më në mendoj që kjo është kjo aburimi i të këshijave, për i ka përvim dheri të denë situata që fare kemi ardhë. E në këtë aspekt, unë mendoj që televizja vetë vendose ka komeritin e vetë, po i ka dhe shumë gabimin e vetë të madhë që ka instalue dhunën në për institucione shtetërore. Në këtë moment, ashtë duke shfrydzu si mas mendimit tim, stohet si mas mendimit tim, ashtë duke shfrydzu dhe praninë e dy liderve, Ramushar Edinit edhe Zotit Lima, cilët kanë qenë komandantë shuar gjatë luftës shtrimtare të Kosovës, edhe për cilët publik ka një respekt veçantë, edhe jo vetëm publik, po mund besoj që edhe pozita e ka një respekt për ta, për kontributin që kanë dhonë, edhe në këtë aspekt, që shmonë, një opozitën ndërtuar për i dy eksponenteve, cilët përka vizioni nuk përputhen, përka vizioni i zgjidhjes problemit Kosovës, në këtë Kosovës nuk janë identike. Po për momentin i ka bashku një interes që ndoshta është prej një notit, ndoj kryeministit Gjesa Mustafa, i cili një farforme i tradhtoj, bas 6 mujve i tradhtoj, edhe kaloj, Zotë Mustafa me fol drejt, aj për një praktik të punës, që t'i lej shumë këtë unë, se ka të reguar me partijës Lidhës Demokratike. Njëtën praktik e të reguar edhe me, po mdoj me partijë tjera politike, edhe këtu që do një noti, i cili pa më të e për kjo është një natë edhe një qëllim i ngusht politik i këtyre opozitës për të marë pushtetin, shdo opozit lufton për të marë pushtetin, se sa një dëshirë, si të shprejt vëzëndosja, për të forcuar së ndërtimin e shtetit Kosovës, sëpse një shtetë, shtetësia Kosovës, së ndërtohet më mirë nëse përcaktohen kufit. Pësikërështë. Ate, nëse ke, kufit pa përcaktuar me Malinezi, kufit pa përcaktuar me Serbin, çfarë shtetit do ndërtosh? Nëse ke problemet të mërëndshme, që nuk je stabil si shtet, si qështë datë do të zhvillosh ekonominë, qështë do të reqës investirën nga jashtë. Këto që veprohen, unë e mendoj që këto në hapat do mos doshë. E, detyre jona si Kosovë ashtë që të përfitojmë sa ma shumë, mjë që përshemë të aforsojmë pozicionin tonë edhe më snalojmë të shasin gjërat përshemë jashtë kontrolit, jashtë konstitutës Kosovës, jashtë ligjët Kosovës, këtë beprim duhet të veprojmë na me mosë. Si një stocën e fundë, që që blokimi i kryeministrit në kuven, që të paraqes, ose të spjegoj marveqet e në nënshkruara, me dojnë nuk ashtë i qëllumë, ashtë ma e qëllumë të lejohet kryeministrit të shprej para popullit se cilat jonë të mirat e këtëre marveshjet, cilat jonë të metat e të rjetë popullit gjykoj nëse kryeministri ose pozita. Ka gabun të në nënshkrime, unë e besoj që popullit Kosovë sa shumë i vëdishëm me mbrojt interesat e veta, këta e ka të regun historie, atër popullit Kosovë sigurisht që nuk do të pret
me e thirë opozita në protesta, pa ata do t'i mushin rrugët e Kosovës e do të mbrojshin interesin e Kosovës, se shto Kosova nuk e ka njerëz mbledhur vetëm me na partisë njerëz dishën. Kosova ka shumë më tepër njerëz që janë të ngjuadruar, ndoshta në parti politike, në politikë, edhe dinë e dojnë Kosovën, edhe punojnë për mirë në Kosovë. Ju përmendët ka njerëz të tjerë të cilët si janë të involvuar, po ruajnë drejtësinë, ruajnë duan Kosovën. Një rast është edhe rasti i rektorit Ramadan Zeinullahu, cili pati mjaft kundërshtime nga partitë aktuale për shkak të infiltrimeve të njerëzve të cilët vinin nga lufta, po kërkonin dere edhe në fushën e dijes në moment që ata nuk i kanë ato mundësi në faktin e ruajtjes së integritetit të Universitetit Kosovës. Si që, unë e konsideroj që rektori Zeinullahi është pika ose është yli vetëm që është të shëndrit në këtë kaos në cilin ka ardhë Kosova. Ashtë njeriu i cili ka të tregu një vedje të lartë, akademike, njerëzore, edhe të tregu e që din, don dhe angjadje me sakrifikue për të mirën e këti shtetje të ti popullë. E thëmë këtë nga fakti se rektori universitetit, Zoti Zeinullahi, në jetën e ti dheri tash ka fillu prej zero, si një fëmi fshatari, po për krajnë askuj, kam rri, gjdo gjo që kam rri a rezultat i punës ti personale. Qoftë në aspektin shkencor, ai kam rri ti mri gjithtitut shkencor, në konkurencë me dietartë, jo vetëm e në botë shqiptare, po me djetarët në arenën ndërkombëtare, që njëve nga mungojnë shumë njës cilët kënë gjendje me më ukrazu, ose me konë konkurent, me një urin nga shkjence, nga fushat e ndryshme, me rëndësi për shoqërin, nga mungojnë shumë, e Zotit e Loja është një për atyre që ka atërguj suksesën në atë konkurent, do të di kam bërë titull shkencor, si mërit e punës tina. Ashtë autor i ma shumë se 50 tekste u shkulluar gjitha nivele, të fillu nga jo fillor e dhe të atojnë universitare. Ashtë një prej autor, po më doj, ashtë njeri prej shkenstarve që njifet me numet konsiderushen punime e shkenësoret pranuar në revistat matë njohura shkenësoret botës. Ashtë njeri i dëshmum në të gjitha fushat në, po më doj, qoftë si menagjusë, si dekan i fakultetit e shkenca matematikore, natyrore të Prishtinës, para luftës, një dekan shumë i suksesëm, një periudhë shumë fështirë, pastaj si udhëhes i agjencionit për akreditimin e institucioneve të larta, universitare, kolegjeve, që është rregu shumë i qëndrushëm edhe shumë konstruktiv, gjatë punës tij se rezultati i saj edhe e kanë larguar me një qëndrim konstruktiv të paluhashëm, kur erës ka ra ndikimin e politikës ditore, po ka pas vizionin e kjo artë, pasaj, ka një gjendje shumë të mirë të materiale, se a rezultati punës ti në prapë, ka një familje të siguru në aspektin material, ka një biografi shumë të kalume të familjes ti për qeshin komptare, si pjestar vlasë dhe ti në luftë, pasaj në aktivitetin për gjensit, ose da është një njeri cili ku nuk është ndalë të dhonë për Kosovën. Edhe, bëndoj që guximi i tij që të del përball gjitha grupeve mafioze, politikanëve dështum, shkencëtarëve apo pseudo shkencëtarëve, cilët e kanë kopë, e kanë ngulfat, e kanë një farë forme, e kanë morë në dorë institucionin më të rëndësishëm edhe më vital për shtetin e Kosovës, Universitetin e Kosovës, cili ka qenë krenaria shqiptarëve, gjithë shqiptarë një Jugoslavijë, e unë mendoj edhe shqiptarë në Shqipëri, çdo kohë ku jemi, ka qenë krenaria, ka qenë forca motorike, mbi të cilën është ndërtu çdo gjë në Kosovë. Ka prodhu intelektual, ka eduku, ka arsimu intelektual të kalibra o botëror, që kanë qenë gjendje edhe më krazu dhe me cilin do në përbot.
ne jemi krenu me ta, ajo ka qenë, jo vetëm në aspektin shkencore kadrovek, ka qenë forca motorike e që i ka vunë levizje, të gjithë levizjen popullore dhe të pavarësia. Do të për themelimit ti ka qenë artikuluse, edhe ka qenë forca motorike që i ka nëzit, levizjen gjitha, që e ka ndodhë në Kosovë dhe të pavarësia Kosovës. Nuk është të rastit, pse këtë të grupe mafioze e kanë sulmue këte universitet. Nuk është të rastit se të bloku këte universitet një farë forme e blokujnë edhe ecen për parte Shoqërisë Kosovare, qytetit Kosovës. E ku i thamë gjitha këto, du unë mendoj që rasti i rektorit Zanullahi është rast cilin duhet ta përshëndesim, duhet ta përkrahim me gjithë populli Kosovës që është i vetëdijshëm që ja do të mirë në Kosovës. Është një moment që mund baj kthes, jo vetëm për universitetin, po mund baj kthes shumë të madhe për shtetin e Kosovës. Se nëse mrim që tu e përkrahë rektorin e cilë ka vizionin shumë të kjartë, se si mund të nëzirë, si mund të kthej Universitetin Binor të Shnosha të jetë i respektum qoftë nga popullin Kosovë, qoftë edhe në sonca ndërkombëtare, nëse mrim nga me stabilizu Universitetin, kjo kishë me pas një reagim, tam shumë pozitiv, që nëse dikush të ketë guximin e rektorit e ta merë e ta stabilizon gjyqësinë si institucion. Ndoshta dikush tjetër do t'i inkurajohet ta merë prokurorinë, dikush tjetër do ta merë ekonominë, edhe kështu ne do t'i mbinojmë Shnosha. Do të thotë, përkrahja e rektorit nuk ka thjesht përkrahja e një individit, pa është përkrahje e një kauze për cilën ka nevojë shumë Kosova, a shumë jetike për Kosova. Në këtë aspekt nuk guzojmë, mendoj si shoqëri, nuk guzojmë të humbim këtë rast, nuk guzojmë të humbim këtë betej me keqbërësit, me uzurpusit, me ata që i kanë uzurpus gjitha institucionet, e me ata që dojnë të mbajnë pengë Universitetin e Kosovës, sa të jonë dështakt, ata që jonë të mbajnë pengë Universitetin e Kosovës, jonë ata cilët kanë dështu në politikë, jonë ata cilët kanë dështu në lamitë saktume, ku do që kanë morë pjesë, jonë atë manipulusit, që jonë të manipulu me studentët, se është absurd, që prej momentit tash një vjetë universitet që kur është zhjetë rektori, të filloj me ato kundështime është të mëdha. Këtu fletë që sa thellë është zhytë shoqëria kosovare në rrugë, e cila nuk është në të mirë në saj. Atë rrytë qashtë shumë në krim, atë rrytë qashtë shumë korupcion, sa që kam ri edhe pjesën ma vitale të qëqërisë, një studenteske, ta, kam thjeshtë, kam ri që në vend që ta edukoj, kam ri që ta prish, mos kemi atë rrinit që në kemë pasë. Zoti Mikel, për ta mbyllur emisionin, pyetja e fundit, si e shini zhvillimet e mëtejshme të kësaj krize politike në Kosovë të inisuar nga opozita me format luftës urbane brënda parlamentit, cilët jetë e artëmja, si e parashikoni, cilat mund tjetë një zgjidhje, si pas mendimin të uaj. Se une mendoj që shoqëria kosovare respektivisht klasa politike, kishë me qene mirë, se zdoherë bisedimi ose bisedat me pozit-opozit, ato nuk më besoj që do cilën të keqë, ato do cilën veç të mirë. Kishme qene mirë që të ullën e të bisedojnë. Të ullën bisedimet, ndoshta do t'jen një rrugë e cila kishme mundësue me relaksu këto raporte shumë të acarume. Po të e njoftë, klasën tonë politike, unë më ndoj që vullneti ju mungon atyre që të ullën bisedime. Po zakonisht të nërshqiptarët jemi bo problematik për botën, ata e ka edhe klasa politike Shqipëris, edhe ata Shqiptarë që në Macedoni, po këtë smuje kanë edhe Shqiptarë në Kosovë. Atë dhe të këto bisedime më të vinë me një presion të faktorit nërkomtarë. Se është që
këtu ka edhe interesa tjera, pse si të thotë ta është eskalu pak më larga, është jeshtë janë gjukate special, janë shumë gjona tjera cilat jonë në vazhden e realizimit edhe ku ndoshta mund të preken njës të saktum, unë më ndoj se janë një situatë shumë ma e komplikume dhe kërkon involvimin e faktorit ndërkombëtar. Në, po involvimin e faktorit ndërkombëtar nuk më ndoj që klasa politike ashtë nga që vendishme, edhe po më ndoj, ashtë aqë vendishme dhe aqë përgjese që ku atë e që Kosovën. Unë më ndoj që për momentin nuk jonë të përgjeshëm se sa këto veprime i shkaktojnë Kosovës, qoftë në aspektin e edukatës të rinjës, qoftë në aspektin e imazhit Kosovës, në gjitha aspektet. E në këtë aspekt më ndoj që involvimi i faktorit ndërkombëtar është rruga e vetme e cila do të mundësoj që Kosova del prej këti kaosi në cilën ndodhët. Edhe një apel, cilin besoj që ka arsye gjithë nga si intelektual, ta themi, kisha me apelu të gjithë shqiptarët që njerëzit të cilët jonë të gatshëm të luftore, të morën përsi për si kërrasi e rektorit, të morën përsi për mi udalë për balë këtyre keqëbërzve të i përkrahim me gjithë forësën tonë. Mos të lojmë mundësi që në këto beteja, mes të mirës e të keqës, të fitoj e keqëja. Po, në këto beteja traditmi ka ata që kanë vizion e kjo arta që i mbrojnë interesat tonë, i mbrojnë interesat e shtetit, ku do që jemi. Ta luftojmë të keqen, edhe njëre për gjithmonë mundohemi të i kthejmë shtetit tonë në binohar shënës. Zoti Mikel, ju faleminderit. Faleminderit. Dashur televizionist të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, kishim të ftuar në studio sot në emisionin tim Argument zotin Mikel Dema, trajtuam problematikat e fundit të zhvillimeve politike në Kosovë dhe shqetësimin e përgjithshëm edhe të gjithë diasporës në lidhje me një zgjidhje sa më paqësore dhe sa më në të mirë të rrugës demokratike të Kosovës. Natën e mirë.